Ristrukturimi rrënjësor i PS-s në Shkodër do të jetë vetëm fillimi. Shembulli do të ndiqet edhe në degët e tjera në mbarvendin, ku rezultati i zgjedhjeve mund të mos ketë qenë ai dëshiruari. Deputeti i Shkodrës Luana Rusha po më paradysi nën se kryeqendra e Veriut nuk është e vetmja dele e zeze PS-s. Ashtu siç u deklarua edhe të mërkurën pas mbledhjes, Partia Socialiste analizon në çdo qark rezultatin e zgjedhjeve. Edhe qarku i Shkodrës po bën analizën në strukturat e PS-s për të parë rezultatin. E njëjta gjë do të aplikohet edhe në qarqe të tjera. Përsa i përket kandidaturave, ato janë konsultuar me Partinë Socialiste të Shkodrës më herët, nuk janë imponuar. Deklarata e deputetit të Shkodrës është në të njëjtën linjë me atë të sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste pas mbledhjes së kryesisë. Fakt ringritja dhe rigjenerimi është një proces që për shkak të edhe të zgjedhjeve do të zhvillohet në të gjitha bashkitë, por një fokus veçantë në Shkodër, po të kemi parasysh që në vlerësimin ton, në rezultatet politike tonat në disa palë zgjedhje nuk kanë qenë ato të dëshiruarat për partinë më të madhe të gjithë shqiptarëve. Por për ish drejtuesin politik të qarkut Shkodër, ish ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, nuk mjafton thjesht zëvendësimi njerëzve, por një reformim i thellë politik i brendshëm. Një reform politike brenda familjeve politike, reform politike që të sjellë një kulturë të re politike, një sistem të ri llogaridhënës. Në pritje të dorëheqjeve nga Shkodra, 10 drejtorë rajonal të tjerë në mbarvendin janë ende të paqartë mbi fatin e tyre.